Kampioni në fuqi Struga Trimlum pas fitores së djeshme kundër Makedonia Gjorgji Petrovit në cilësinë e misafirit përfundimisht mbetet ekipi më serioz për të mbrojtur titullin kampion. Kjo mund të bazohet edhe në bazë të orarit që ka në 5 takimet e fundit. Në Strug përballet me Sileksin, Gostivarin dhe Shkupin, ndërsa si misafir takohet me Tikveshin dhe Shkëndijën. Pretendenti i dytë për titullin kampion mbetet Shkupi edhe pse kjo skuadër ka larguar trajnerin si pasojë e pakënaqësisë me rezultatet e fundit. Barazimi me Sileksin ishte rezultat i kënaqshëm për të dyja ekipet, megjithatë sa i përket titullit çdo gjë do të vendoset në 5 sfidat e fundit. Shkëndija pas disfatës së djeshme kundër Tikveshit në Kavadar ka humbur të gjitha shpresat se mund të fiton titullin, por më e keqja është se disfata e djeshme përfundimisht ka lënë pa shpresë dhe pjesëmarrje në garat europiane, kur dihet se këtë vit Maqedonia e Veriut do të përfaqësohet vetëm me 3 skuadra, dy vendet e para dhe fituesi i kupës. Gari interesante tani ka edhe tek skuadra që luftojnë për mbijetesë. Fitoria e Voska Sportit ndaj Vardarit në transfer ka vlerën e madhe pasi tani 5 ndeshjet e fundit duhet të luan pa presion. Disfata e Vardarit don të thotë se kjo skuadër këtë vit mund të ballafaqohet në balotazh për të siguruar mbijetesë. Sa i përket Bregallnicës dhe Makedonia Gjorgji Petrovit, si duket janë vedurzuar pasi e dinë që nuk kanë shpëtim për të mbijetuar, edhe pse në futboll gjithmonë ndodhin befasie.